Adri Mehmeti është një nga talentet më të vlerësuar të datëlindjes 2009 në futboll. Mesfushori i New York Red Bull në Amerikë aktivizohet si titullar, edhe pse vetëm 17 vjeç. Klube me emër në Europë po monitorojnë Mehmetin. Deri tani nuk bëhet fjalë për negociata apo oferta zyrtare, por vetëm vëzhgim të talentit në fjalë. Konkretisht përmenden emra si Bayern Munich, Chelsea dhe Arsenal. Prindërit e 17 vjeçarit e kanë lënë të hapur mundësinë për të përfaqësuar Shqipërinë në të ardhmen. Fakt është se Mehmeti vlerësohet maksimalisht dhe nëse bëhet fjalë për rikthimin te Shqipëria, nuk do të ishte kalim te moshat, por menjëherë në Kombëtaren A. Vedat Muriqi është zyrtarizuar nga Fenerbahçe, transferimi i bujshëm është kryer nga Mallorca. Transferimi i tij ka kushtuar rreth 15 milionë euro për Mallorcën. Lazio përfiton rreth 45% të shumës për shkak të klauzolës që kishte ruajtur. Njoftimi i Fenerbahçes. Futbollisti Vedat Muriqi, me të cilin klubi ynë ka arritur një marrëveshje në parim, do të mbërrijë këtë mbrëmje në Stamboll për t'iu nënshtruar kontrollit mjekësor dhe për të përfunduar fazën e fundit të bisedimeve për transferimin. Aeroplani që transporton Vedat Muriqin do të ulet sonte në orën 21:00 në terminalin e fluturimeve ndërkombëtare të aeroportit Sabiha Gökçen International Airport. E bëjmë këtë njoftim për dijeni të opinionit publik. Teuta ndërkohë nuk përfiton aspak nga ky transferim. Në momentin kur ndërpreu marrëveshjen e bashkëpunimit me Muriqin, pas vetëm një sezoni, durrsakët i dhanë atij një dokument, nëpërmjet të cilit hiqnin dorë nga çdo lloj përfitimi të mundshëm financiar prej lojtarit, duke e lënë plotësisht të lirë. Kësisoj, Teuta nuk ka përfituar asnjëherë nga transferimet e lojtarit, meqë kishte hequr dorë prej përfitimeve financiare që mund të siguronte nga ai, sipas përllogaritjes së të drejtës së edukimit të futbollistit, për të cilin, duke përfshirë edhe transferimin e fundit, janë paguar më shumë se 50 milionë euro për kalimin e tij nga një klub në tjetrin. Merkatoja e verës në Itali pritet të ketë emrin e Stiven Shpendit mes atyre që do të jenë në qendër të vëmendjes nga klubet e Serisë A dhe B. Sulmuesi ka shkëlqyer në edicionin e fundit tek Empoli dhe për të është folur shpesh se ka interesim nga klube të ndryshme. Një prej tyre është Padova, po në Serinë B, pasi trajneri i ri ka kërkuar me ngulm të ketë sulmuesin të cilin e kishte drejtuar edhe te Carrarese. Por presidenti i Empolit, Fabrizio Corsi, ka shpjeguar se personalisht e sheh futbollistin të gatshëm edhe për një klub të madh si Genoa. Deri më sot nuk kam marrë asnjë lloj oferte nga Padova për Shpendin. E kam thënë që e shoh më shumë te Genoa sesa te Padova, nëse do të mbrijnë oferta do t'i dëgjojmë. Thuhet se drejtuesit e Padovas kanë potencial dhe se janë shumë të pasur. Të shohim çfarë do të ndodhë, ishin deklaratat e tij për mediat italiane. Ndonëse Shpendi ka qenë një emër i cili ka bërë mirë këto vite në Itali, ai nuk ka marrë ende asnjë ftesë nga Kombëtarja A, ndryshe nga binjaku i tij, Kristian. Beshiktashi kishte afat deri më 15 qershor për të blerë kartonin e Kristian Asllanit. Klubi turk nuk e shfrytëzoi klauzolën, ndërsa bëhej fjalë për 11 milionë euro. Megjithatë Beshiktashi nuk do të tërhiqet nga Asllani. Për mesfushorin e Shqipërisë do të kërkohet ulje nga Interi. Corriere dello Sport tregon për interesin që Beshiktashi vazhdon të ketë. Interi ndërkohë është gati për ta shitur mesfushorin e kombëtares shqiptare. Fakt është se Asllani nuk bën pjesë në planet e trajnerit Kristian Kivu. Po ashtu vetë lojtari tregoi se është përshtatur me Beshiktashin. E ardhmja? Nuk e di. Beshiktashi ka të drejtë blerje deri më datë 15. Jam gjetur shumë mirë atje, kam luajtur të gjitha ndeshjet. Shpresoj të rri atje, nuk i dihet. U shpreh Asllani më 3 qershor, pas humbjes ndaj Luksemburgut në Air Albania. Ernest Muçi është dëshirë e Eintracht Frankfurt. Madje klubi gjerman mund të investojë deri në 15 milionë euro, nëse Muçi do të jetë i hapur për largimin nga Trabzonspor. Interesi i klubit të Bundesligës qëndron, pasi lëvizja e fundit me CEO-n dhe drejtorin sportiv bën që gjithçka të mbetet e hapur. Markus Krosche si CEO dhe Timo Hardung në rolin e drejtorit sportiv nuk janë lejuar që të transferohen te Milani. Dyshja që punon për Frankfurtin do të mbetet në klubin gjerman. Kjo është një arsye e fortë përse mund të vazhdojnë tratativat për Muçin. Trabzonspori ka shpenzuar 9,5 milionë euro në total për ta blerë nga Beshiktashi. Dhe nëse do të shitet, shifra padyshim që do të jetë rekord për Muçin. Armando Broja ishte zhdukur prej kohësh nga radarët e Burnleyt, pasi nuk ishte përfshirë në planet e klubit në ndeshjet e fundit të sezonit, duke i ndjekur ato nga tribuna, pasi nuk përfshihej as në protokollin e ndeshjes. Por me fillimin e Botërorit, Burnley ka vendosur ta bëjë përsëri protagonist. Në video të publikuara në rrjetet sociale, sulmuesit të kombëtares shqiptare, ashtu edhe si shokëve të skuadrës, u kërkohet të zgjedhin mes legjendave që kanë luajtur për përfaqësuese të ndryshme. I pari ishte i thjeshtë për Brojën, pasi zgjodhi Ronaldon para Pelé te Brazili. Sulmuesi nuk e ka fshehur kurrë që është një fans i Ronaldo Fenomenit. Më pas ai zgjodhi Kroos para Ozil te Gjermania, Van Persie para Van Nistelrooy te Holanda, Fernando Torres para David Villa te Spanja dhe Luis Suarez para Diego Forlan tek Uruguai. Mesfushori shqiptar Medon Berisha do të vazhdojë të jetë pjesë e Lecces edhe për sezonin e ardhshëm në Serie A, me klubin që ka vendosur të mbështetet te vazhdimësia dhe zhvillimi i lojtarëve të rinj brenda skuadrës. Vendimi vjen si pjesë e planit të drejtuesve për të ruajtur boshtin aktual të ekipit dhe për të ndërtuar mbi progresin e bërë në sezonin e fundit. Medon Berisha ka arritur të grumbullojë 13 paraqitje në kampionatin e fundit dhe ishte një nga lojtarët më të dalluar para se të pësonte një dëmtim të rëndë që e la jashtë për disa muaj, e më pas të dëmtohej sërish kur ishte pranë rikthimit në fushë. Kështu, paraqitjet e tij kanë bërë drejtuesit që të jenë të bindur në cilësinë dhe kualitetin e mesfushorit. Gjatë karrierës së tij, mesfushori shqiptar ka kaluar një rrugëtim të rëndësishëm zhvillimi, duke u formuar në akademinë e Young Boysit dhe më pas në skuadrën e të rinjve të Lecces, ndërsa ka qenë gjithashtu pjesë e ekipeve kombëtare të moshave të Shqipërisë dhe ka marrë edhe minuta me ekipin e parë. Aktualisht, Berisha është i lidhur me klubin me kontratë afatgjatë deri në vitin 2028, çka tregon besimin që drejtuesit kanë te potenciali i tij. Pas përfundimit të pushimeve verore, ai pritet të rikthehet në Lecce në muajin korrik për të nisur fazën pregatitore të sezonit të ri, ku do të jetë pjesë e grupit. Arda Kurtulan është një nga lojtarët që kërkohet me ngulm te Fenerbahçe. Klubi do emërojë trajnerin e ri, ndërsa Kurtulan, bashkë me Umit Akdag dhe Bertug Yildirim janë dëshirat e drejtuesve. Transferimi i Kurtulan nuk do të jetë aspak i lehtë. Fanatik raporton se kërkohen 15 milionë euro nga Göztepe. Kurtulan, ndërkohë, shikohet edhe si opsion për kombëtaren në të ardhmen. Zëvendëstrajneri i kombëtares, Ervin Bulku, zbuloi se Rolando Maran e kontaktoi Kurtulanin. Te Göztepe është penguar për shkak të rregullit të lojtarëve ekstrakomunitarë. E paqartë mbetet nëse i njëjti problem do të vazhdonte edhe me firmën te Fenerbahçe. Fakt është se ka tërhequr vëmendje edhe nga jashtë Turqisë. Për këtë, çdo pistë mbetet akoma e hapur. Zëvendëstrajneri i kombëtares, Ervin Bulku, preku disa lojtarë që janë në radarin e FSHF. Brajan Gruda ka kërkuar të paktën edhe dy vite të tjera kohë. Nelson Weiper ndërkohë i është shmangur bisedave. Ndryshe mund të flitet për Arda Kurtulan, i cili ka lindur në Stamboll dhe është me dy nënshtetësi. Ai ka spikatur me Göztepen në Superligën turke. Kurtulan është gati të luajë për Shqipërinë, por mbetet për t'u sqaruar situata me klubin turk për shkak të kufizimeve që lojtarët e huaj kanë. Kurtulan shikohet si opsion në vendin e Elseid Hysajt gjatë kësaj kohe, siç edhe vetë Bulku u shpreh. Për Arda Kurtulan, Hysaj është një nga lojtarët më të mirë të ekipit shqiptar. Jo më kot ka arritur atë shifër rekord si askush më parë. E meriton. Prandaj themi se dera e ekipit kombëtar është e hapur. Që të futesh tek ajo derë, që është shumë e madhe për të ardhur në ekipin kombëtar. Është dëshirë e madhe që ne të kemi sa më shumë lojtarë dhe sa më shumë cilësorë. Për momentin, akoma nuk kemi gjetur një zëvendësues, që të jetë në nivelin e Hysajt ose edhe më i mirë se Hysaj. Jemi në bisedime me Kurtulan. Është një lojtar që është aktivizuar me të gjithë ekipet e moshave dhe më së fundmi ka qenë me kombëtaren U21 të Alban Bushit. Por biseda e fundit që ka qenë, para ndeshjeve miqësore, nga trajneri dhe nga ne me babain, me Kurtulan vetë personalisht dhe me menaxherin e tij. Na ka kërkuar sepse ka një problem për çështjen e lojtarëve ekstrakomunitarë. Pritet që Kurtulan të ndryshojë skuadër ose të sqarojë skuadrën e tij me klubin ku ndodhet për momentin. Dhe presim dhe shpresojmë shumë që ta kemi në ndeshjet zyrtare, nëse trajneri ynë vendos që ta kemi pjesë të grupit. U shpreh Bulku në emisionin Në Shtëpinë e Futbollit për rastin e Kurtulan. Kurtulan vlerësohet aktualisht 7 milionë euro në tregun e Transfermarkt, një shifër që do e vendoste në vendin e pestë në listën e lojtarëve të kombëtares. Por janë interesuar ndër të tjerë edhe Fenerbahçe me Galatasarayn, ndërsa nuk përjashtohet mundësia e transferimit jashtë Turqisë. Ervin Bulku, ndihmëstrajner i Maran te kombëtarja shqiptare, ka folur për disa çështje me rëndësi për të ardhmen. Si asnjëherë më parë, Bulku i preku të gjitha prapaskenat me lojtarë që mund të luajnë me Shqipërinë në të ardhmen. Ndër të tjera, shfaqet edhe Adri Mehmeti. Ky i fundit luante me ekipin U15 të Shqipërisë, para se Amerika ta merrte. Megjithatë, ekziston mundësia që të përfaqësojë sërish vendin e tij. Aktualisht po shkëlqen me New York Red Bulls në MLS. Është edhe Adri Mehmeti, që aktivizohet në kampionatin amerikan. Është një lojtar që është aktivizuar me moshat tona. E njëjta gjë vlen edhe pas bisedës me babain e tij. Është në një moment që po aktivizohet rregullisht te skuadra e tij. Më ka kërkuar pak kohë. Të shikoj për të ardhmen e tij se çfarë do të ndodhë. Duke parë se është një lojtar në moshë shumë të re, 2009, dhe po aktivizohet titullar me skuadrën e tij. Shpresojmë gjithmonë që të pranojë dhe të jetë pjesë e ekipit tonë kombëtar, u shpreh Bulku për emisionin Në Shtëpinë e Futbollit. Brajan Gruda ka kërkuar të paktën edhe dy vite të tjera kohë. Nëse Gjermania nuk e aktivizon me ekipin e parë, do të konsideronte fanellën kuqezi. Nelson Weiper nuk është aktualisht i hapur me biseda, ndërsa shfaqet i hapur të luajë sërish me Gjermaninë U21 në Europianin U21. Sa i përket Arda Kurtulan, dëshira qëndron për të përfaqësuar Shqipërinë, ku ka luajtur me moshat. Problem shfaqet vetëm kampionati turk, pasi nëse luan me Shqipërinë, do të konsiderohej lojtar ekstrakomunitar në Turqi. Brajan Gruda i ka mbyllur derën për momentin FSHF-së, pasi ka shprehur sërish se nuk është i interesuar për kalimin te Shqipëria. Gruda kërkon edhe dy vite kohë. Zëvendëstrajneri i Kombëtares, Ervin Bulku, dha detaje edhe për Nelson Weiper, i cili sipas Bulkut, as nuk pranon që të ketë bisedë miqësore aktualisht. Duke parë edhe nevojat që ne kemi në skuadër, normal që dera e ekipit kombëtar është gjithmonë e hapur për të gjithë ato që dëshirojnë të përfaqësojnë ekipin kombëtar. Por po të ndalemi në emrat konkretë, si Brajan Gruda, ne kemi qenë gjatë gjithë kohës. Ftesa e parë ju ka bërë shumë vite më parë, që kur ishte 15 vjeç, me ekipet kombëtare të moshave. Por ai ka vendosur që të përfaqësonte moshat e Gjermanisë. Jo më larg se dje kam pasur një komunikim, unë personalisht me to, bashkë me trajnerin. Dhe na ka komunikuar nga menaxheri i tij që Brajanin duhet ta lëmë të qetë, dhe të paktën për dy vite, ose edhe më shumë, sepse do që të përfaqësojë skuadrën përfaqësuese të Gjermanisë. Ne kemi bërë gjithçka, është organizuar e gjithë drejtoria teknike, dhe deri tek presidenti. Kemi kërkuar që të bëjmë një takim me to, por nuk na është mundësuar nga ana e lojtarit. Weiper është e njëjta. Ndodhet për momentin në Shqipëri, është me pushime, sepse Shqipëria është e bukur dhe është vendi i tyre. Ndodhet me pushime në bregdetin e jugut. Kemi komunikuar me të afërm të tij, kemi kërkuar që ta takojmë, bashkë me trajnerin. Na ka komunikuar që për momentin jam me pushime dhe nuk mund të kemi një takim ose bisedë miqësore me Weiperin. Por mos harrojmë që nuk është momenti i parë që komunikojmë dhe kërkojmë të bëhen pjesë e Shqipërisë. Por Weiper ka vendosur që Europianin që do zhvillohet në vendin tonë, ta zhvillojë me kombëtaren e 21 vjeçarëve të Gjermanisë, u shpreh Bulku në emisionin Në Shtëpinë e Futbollit. Në klubin turk të Sivasporit po priten ndryshime të rëndësishme në strukturën drejtuese, të cilat kanë sjellë një periudhë pasigurie për planifikimin e sezonit të ardhshëm. Në këtë situatë, vëmendja është përqendruar te sulmuesi shqiptar Rei Manaj, i cili sipas raportimeve nga ambientet e klubit nuk është më pjesë e planeve prioritare për sezonin e ardhshëm. Me ardhjen e një drejtimi të ri dhe me një riorganizim të pritshëm të skuadrës, pozicioni i tij është bërë gjithnjë më i pasigurt. Sipas raportimeve nga mediat turke, Manaj nuk shihet më si pjesë e planeve kryesore për të ardhmen, edhe pse ka qenë një nga emrat më të rëndësishëm në fazën ofensive të ekipit, pozicioni i tij është dobësuar për shkak të formës së paqëndrueshme dhe mungesës së vazhdimësisë gjatë sezonit të fundit, duke bërë që drejtuesit të rishikojnë seriozisht rolin e tij në projektin e ri sportiv. Kjo situatë tashmë rikthen sërish në qendër të vëmendjes sulmuesin shqiptar që iku me shumë polemika nga Sivaspori, por më pas u rikthye sërish në skuadër duke qenë i gatshëm të ulte rrogën. Dëmtimet dhe kostoja. Sezoni i fundit ka qenë i vështirë për Manajn pasi ai është përballur me disa dëmtime që kanë ndikuar drejtpërdrejt në ritmin e tij të lojës dhe në aftësinë për të qenë konstant në fushë. Këto probleme fizike kanë bërë që ai të mos arrijë nivelin e pritur nga klubi dhe tifozët, duke krijuar një situatë ku performanca e tij nuk ka qenë gjithmonë në përputhje me pritshmëritë e vendosura në fillim të sezonit. Një tjetër element që po ndikon në diskutimet për të ardhmen e tij është dhe kostoja financiare e kontratës së tij, e cila konsiderohet ndër më të lartat në skuadër, në një moment kur klubi synon të ulë shpenzimet dhe të krijojë një balancë më të qëndrueshme ekonomike, pagat e larta të disa lojtarëve janë kthyer në një çështje të rëndësishme për ristrukturimin e ekipit dhe Manaj është një nga emrat që po shqyrtohet në këtë drejtim. Planet e klubit. Sipas mediave turke, menjëherë pas formimit të bordit të ri drejtues, pritet të zhvillohet një takim me përfaqësuesit e lojtarit ku do të diskutohet e ardhmja e tij në mënyrë të drejtpërdrejtë. Në këtë takim do të analizohen të gjitha opsionet e mundshme duke përfshirë vazhdimin e bashkëpunimit ose një zgjidhje të kontratës nëse palët nuk arrijnë një marrëveshje për kushtet e reja. Në ambientet e klubit po forcohet gjithnjë më shumë ideja se largimi i sulmuesit shqiptar është një skenar i mundshëm sidomos nëse nuk gjendet një kompromis për aspektin financiar dhe rolin e tij në skuadër. Megjithatë vendimi përfundimtar pritet të merret vetëm pasi të stabilizohet plotësisht struktura drejtuese e klubit dhe të përcaktohet qartë projekti sportiv për sezonin e ardhshëm, duke e lënë kështu të hapur të ardhmen si për Sivasporin, ashtu edhe për Rey Manajn. Ditët e merkatos pritet të jenë të nxehta për sulmuesin lushnjar, i cili shpeshherë ka qenë protagonist në klube të ndryshme. Manaj ka qenë padyshim një nga lojtarët më të suksesshëm dhe me Shqipërinë dhe golashënues e kuqezinjve, Megjithëse në ndeshjet e fundit mungoi për shkak dëmtimi, sulmuesi lushnjar kujtohet për golin e realizuar në Leskovc kundër Serbisë në fitoren e madhe 0-1 të kuqezinjve.